Hapjen do ta bëjmë me aktualitetin. Rasti i fundit ka tronditur të gjithë ku një e mitur është hedhur nga një lartësi nga presioni i prindërve. Bëjmë me dije se babai sapo kishte dalur nga burgu. Për të folur rreth kësaj prindërimit, por dhe dashurive, kemi të ftuar psikologe Erisa Aliaj. Erisa, përshëndetje, jam shumë i lumtur që të kam, ti e din tashmë, unë ndihem shumë e qetë kur jam pranë teja dhe të vlerësojnë maksimum sepse ne të dyja kemi bërë biseda dhe më para. Po, e vërtet, më vjen shumë mirë dhe unë dua energjinë tënde. Atëherë ta nisim pak me aktualitetin. Çfarë po ndodh realisht me fëmijët, me të miturit, me adoleshentët? Ku po qëndron problemi i prindërve? Mendoj që problemi është si për prindrit edhe për të rinjt apo për adoleshentët, po në të njëjtën mas. Prindrit janë gjetur para një situate të cilën duan apo nuk duan do ta pranojnë, edhe pse nuk din të reagojnë në të, ndërsa të rinjt apo fëmijët janë duke jetuar jetën e tyre. Janë duke jetuar jetën e tyre ashtu si ajo po ju serviret më së shumti. Ajo që serviret pastaj se në çfarë mase duhet jetuar, në çfarë mase duhet shmangur dhe kush duhet jetë ajo rruga e mesme e artë për një të ardhme shumë të mirë të tyre, pa cënuar absolutisht ata vijimsinë e jetës së tyre, kjo pastaj mbetet për të parë. Ti je një njohës shumë e mirë kur flet për fëmijët, e vërtet, dhe për prindërimin. Ku po qëndron problemi tek prindërit? Janë më liberalë se ç'duhet, apo janë më të rrept me fëmijët, apo thjesht nuk e kuptojnë botë kuptimin e fëmijës? Unë mendoj që i gjithë problemi qëndron të botë kuptimi. Prindërit sot e kanë shumë të vështirë të kuptojnë botë kuptimin e fëmijëve të tyre, sepse rritja dhe zhvillimi i tyre po ndodh me hapa gjigant, me hapa galopant. Është shumë e vështirë ta kapësh ritmin e tyre, jo vetëm kur je prind dhe nuk ke një formim psikologjik apo një formim të ngjashëm, por mbi të gjitha është shumë e vështirë kur është e përfshirja psikoemocionale tek fëmia logjikisht, por në të njëjtën kohë është edhe ajo përgjegjësia prindërore. Dhe prindrit sot nuk dinë se si të jenë, a të jenë liberal, a të jenë autoritar, apo si thua të përpiqen të kuptojnë botën e fëmijëve të tyre deri në nivelin sa ndoshta dhe ata të dëmtohen prej lirisë që prindrit janë të detyruar t'i japin. A kanë pak fajli, ta quajmë, t'i vëmë pak në faj dhe institucionet, se shpesh flitet për prindrit, nuk janë prindrit kuptues, nuk janë mirë kuptues, po institucionet, çfarë roli duhet kenë? A nuk duhet jenë pak më shumë bashkëpunues me prindërit, mësueset, bëhet fjalë për adoleshentët, mësueset e shkollës fillore, për psikologët e shkollës? Patjetër që po. Në gjykimin tim, nëse shkolla nuk është një institucion edukues, ka dështuar totalisht misionin e vet. Nëse ne nuk i edukojmë qytetarët e së ardhmes, atëherë nuk na ka ngel më asnjë mision tjetër për të përmbushur. Shkolla nuk duhet të jetë kursesi një vend që mësojmë matematikën, kursesi një vend që mësojmë të shkruajmë dhe të lexojmë, nëse së pari ne nuk mësojmë të bëhemi qytetar. Në syrin tim të paktën edhe nga eksperienca e punës, kam parë që e ka humbur këtë mision prej vitesh institucioni arsimor. Ka humbur misionin thelbësor dhe kryesor të saj, që është edukimi. Është kthyer në një institucion mësimdhënës, por edhe aty në momentin që ne nuk i kemi këta fëmijët të trajtuar mbi të gjitha si njerëz, si qenie humane, patjetër që do dështoj edhe ai aspekt. Jo më larg se para 2-3 javësh po lexoja që ka rënë shumë niveli i nxënësve në Shqipëri. Mua nuk më përbën habi absolutisht. Unë mendoj që ne kemi fëmijë shumë herë më të zgjuar se sa më përpara, shumë më të aftë për të përballuar shumë gjëra në jetë, janë të zotët e vetes, por patjetër që do bjerë niveli arsimor për sa kohë që shkollat janë katandisur në këtë derexhe që janë katandisur, do thoja unë. Është shumë e vërtet, ne kemi pas edhe fenomene ku janë vrarë fëmijët në ambientet të shkollës madje. Po sepse është indiferenca e të trajtuarit të nxënësit si një qenie njerëzore me nevoja ekstreme të mirëkuptimit, të mësuarit mbi sjelljet pozitive.
Ju përmendet edhe psikologët e shkollave. Patjetër që psikologët e shkollave mund të bëjnë një punë shumë të madhe me nxënësit, me fëmijët nëpër shkolla. Problemi qëndron a munden ata ta bëjnë, duke marrë parasysh numrin që kanë, dhe unë përmenda pak më parë që po ecën me ritme galopante zhvillimi i tyre. Edhe situatat gjithashtu ecin paralel me zhvillimin e tyre. A mundet një psikologe që të në një shkollë me 1000-1500 nxënës të arrijë të kapi çdo situatë për ta parandaluar, për ta trajtuar, për të arritur pastaj në qëllimin kryesor që ka një psikolog i shkollës, për të zgjidhur ato konflikte dhe për të evidentuar problematikat që mund të kenë fëmijët, jo vetëm në shkollë, sepse nuk trajton vetëm problemet që krijohen në shkollë. Fëmia në shkollë reflekton edhe sjelljet të nxitura nga gjendja familjare. Por mendoj që është e pamundur. Nëse nuk rritet numri i psikologëve në shkolla, nuk mund të presim asgjë prej tyre. Ju po më thoni që ka të bëjë shumë edhe mënyra se si sillen prindrit ose si janë mësuar në familjet e tyre. Po, sa ka të bëjë mënyra e jetesës, le ta quajmë mënyrë jetese në familjen ku ato rriten? Atëherë, shiko, prindërimi është diçka që buron nga personaliteti i individit. Personaliteti i individit pastaj ndërtohet sigurisht duke patur edhe të gjithë barën e të kaluarës, të eksperiencave dhe të shembujve që ka pasur në jetë. Nëse ne kemi pas një fëmijëri të caktuar dhe një shembull të caktuar prindërimi, zgjedhin zakonisht të veprojnë në dy ekstremitetet, ose totalisht e kundërta e saj, sepse individi mund ta ketë provuar në kurizin e vet, si të themi, që nuk i doli për mirë ai stil prindërimi, ose identik të njëjtin stil prindërimi. Është ajo tavolina e papastruar që është vendosur aty pluri, dhe në momentin që ti e shikon të duket se ajo është ngjyra e duhur për të. Ju si psikologë dhe nga eksperienca juaj, çfarë është ajo gjë që ja thoni gjithmonë prindërve për prindërimin, për fëmijët? Gjëja që e kam thënë dhe ta them çdo herë është lërini fëmijët të jenë fëmijë. Po kërkojmë ndonjëherë nga ata që të mendojnë si të rritur, të sillen si të rritur, të mendojnë si të rritur, dhe po harrojmë që jemi duke ju vjedhur atyre vitet më të bukura të jetës, ato vitet ku përgjegjësia nuk është për ta, nuk është për shpatullat e tyre. Patjetër që edukohet përgjegjshmëria tek fëmijët në moshë shumë të vogël, por përgjegjshmëri deri aty ku ata mund të shkojnë. Për shembull, kam hasur situata ku mësuesi bën sjellje të papërshtatshme kundrejt nxënësit, të papërshtatshme i referohem jo sjelljeve jo të pranueshme të një mësuesi ndaj nxënësit, dhe prindi reagimin e parë e ka duke ja dhënë përgjegjësinë fëmijës. Pse ç'a bëre ti që të foli zysha në atë mënyrë? Po, pse ç'a i bëre ti zyshës? Por nuk është përgjegjësi e fëmijës kjo. Edhe nëse fëmia e ka bërë një gabim, mendoj që është përgjegjësi e të rriturit shumë më shumë se sa e fëmijës për të treguar kufijt edhe normat e sjelljes brenda në institucionin arsimar. Edhe kjo është shumë e vërtet. Unë mund të ndaj një episod kur unë kam qenë në klasë të parë, po bëra një nga ato sjelljet që sot nëse ndodh, reagimet mund të jenë nga më të çuditshmet nga zyshat. Më kujtohet që nga ato të qarat kur kam hyrë në klasë, mbasi u shqetësova, doja të dilja, doja të ikja se kisha frikë se më kishin lënë aty, dhe i kërkoj mësueses time të klasës së parë, i them mahet buk dhe do ikë jashtë të blej diçka. Dhe ajo me gjitha të qetësinë, butësinë, ëmbëlsinë e vet, erdhi u ula për meje dhe po më shpjegonte se sa e rëndësishme ishte që unë të mësohesha se duhet të haja në kohën e pushimit. Për mua është një moment që ka ngelur edhe sot në mendjen time, dhe aty fillova që realisht ta dua shumë atë mësuese. Ta dua mënyrën se si komunikon dhe faktin që nuk më qortoi për atë sjelljen time shumë të gabuar, sepse për një të rritur ajo është një sjellje e gabuar. Unë duhet ta dija që s'dal dot nga ora e mësimit. Por për një fëmijë që isha atëherë, ishte normale të kërkoja nevojat e mia të parat. Atëherë edhe fëmijët shkojnë me qef në shkollë. Sigurisht që po. Nëse ata ndjen të ngrohtë, nëse ata ndjen të dëgjuar, të mirëkuptuar, e kështu me radhë, patjetër që shkojnë me qef.
Kleati e di që unë kam një qendër studimi mbas shkolle për fëmijë. Dhe një nga gjërat që më mbush më shumë zemrën aty është pikërisht dëshira që ata fëmijë kanë për të ardhur. Unë e di shumë mirë nga buron ajo dëshirë. Buron nga mënyra se si ata trajtohen aty brenda. Kështu që unë nuk mendoj se bëhen çuditëra aty përveç se u ju jepet dashuri pa kufi. Ju jepet dashuri dhe mbështetje edhe ndihen edhe të dëgjuar. Nëse ata fëmijë do ndiheshin po një lloj dhe në institucionin arsimor, jam e sigurt që do ta kishin shpalos të gjithë potencialin e tyre si njerëz. Madi do të thoja që ditëve të shtunat ta zgjasësh pak më shumë orarin. Stafi im nuk është dakord me këtë. Po jam dakord fëmijët tanë. Atëherë për te shakave, unë jo më kot kam pritur kaq gjatë që të kem në studio, të flasësh rreth prindërimit, dhe unë e di shumë mirë vlerat që ti ke, mirëkuptimin dhe zgjuarsinë që ti ke. Këto nuk janë thjesht fasada. Këto i vërtetojmë jo vetëm unë, por shumë prindër të tjerë. Tani do kalojmë nga një pjesë në pjesë tjetër. Do kalojmë pak tek dashuria. Unë e di shumë se ti e di shumë mirë që ti je shumë pro dashurisë. Ti je një reflekton edhe sot, por edhe gjithmonë që ti je pro, kemi bërë dhe biseda bashkë, që ti je pro dashurisë. Vërtet. Por unë nuk jam shumë pro dashurisë në moshat të vogla. Në moshat të vogla kur se po dashurit sot kanë vazhduar që 13 vjeç, 12 vjeç. Shiko. Nuk mund quhet dashuri ajo, po janë këto që varet nga koncepti për dashurinë, se nëse ne flasim për atë ndjenjen e bukur, atë ndjenjen e ëmbël, atë ndjenjen që na bën të zgjohemi në mëngjes me dëshirë, na bën të ndjehemi të rëndësishëm për dikë që nuk janë më vetëm familjarët tanë, mendoj që është një nga ndjenjat më të bukura që njeriu përjeton. Por ajo që mendoj unë se duhet të ndërhyjnë pak, sidomos prindrit me fëmijët e tyre në pubertet, në adoleshencë, po ndoshta edhe më herët, është të mësojnë konceptin real të dashurisë. Dashuria nuk është kontakti fizik, dashuria nuk është puthja, nuk është akti seksual, nuk është konsumimi total i saj. Dashuria mbi të gjitha është ajo ndjenja e bukur, ajo ndjenja që të ushqen shpirtin edhe të bën të ndihesh i ngrohtë. Kemi parë shumë raste rista në fakt, ku i fundit ishte ku një vajzë u dhunua dhe arsyet e kësaj dhune ishin për një djalë. E qartë. Prandaj unë them që është shumë e rëndësishme të mësojnë konceptin e dashurisë. Dashuria mbi të gjitha është diçka që nuk merret me dhunë. Nëse ti e përfiton atë dashuri nëpërmjet asaj që je, nëpërmjet asaj që ofron, atëherë do ta jetosh në dimensionin më të bukur të saj. Nëse nuk është e destinuar për ty ajo dashuri, çfarë do lloj gjëje që të bësh nuk është për ty. Dashuria është delikate dhe në asnjë formë të saj nuk mund të toleroj dhunën, qoftë atë fizike, qoftë psikologjike, emocionale, as dhunën mes partnerëve, por as dhunën që të tjerët, njëri nga partnerët mund të ushtrojë te persona të tretë për të, në thonjsa për të mbrojtur dashurinë. Dashuria nuk ka nevojë të mbrohet nga të dy, ndaj gjithë botës, por nuk ka nevojë të mbrohet me dhunë. Absolutisht jo. Ajo nuk është më një dashuri. A të vinë vajza më shumë. Qoftë mosha të reja, po qoftë edhe mosha pak më të rritura, që kanë kaluar, kanë përjetuar një marrëdhënie që nuk janë më, por kanë kaluar aq shumë sa që nuk janë edhe mirë mendërisht, kanë probleme të shëndetit mendor. E theksojmë dhe këtë duke marrë shkas se kanë tentuar që të vetë vriten në mënyra të ndryshme. Cili është rasti më i vështirë që ke kaluar? Kanë qenë disa raste në fakt, por përmbledh tazi po përmend rastet kur janë dashuruar në moshë shumë të vogël, me djem më të rritur se to, dhe rruga e tyre ka qenë trafikimi, dhunimi dhe trafikimi. Patjetër që më mbrapa ka qenë shumë e vështirë për ato vajza që të arrijnë të besojnë se ekziston dashuria dhe të besojnë që është një situatë që nuk përsëritet çdo herë nëse ti tregohesh e kujdesshme dhe aq më tepër që tashmë je një vajzë e rritur edhe supozohet që edhe të analizosh më ndryshe, të mendosh më ndryshe dhe vendimet e tua të jenë më të pjekura. Sot ndarja është bërë shumë më e thjeshtë të ndahesh me dikë sa të zgjidhësh problemin që ti ke. Por
krahasuar me vitet para 10 vitesh, 20 vitesh, ndarja nuk ekzistonte, pothuajse fare. Është më mirë kjo që ndahet. Shiko, mami im ka një shprehje dhe thot ju jeni brezi që kur thyet e hidhni nuk e ngjisni. Që do të thot nuk përpiqemi mjaftueshëm për të ruajtur atë gjën që kemi. Në këtë rast edhe dashurinë, edhe marrëdhënien, edhe familjen. A është kjo diçka që ka ndryshuar me zhvillimin, me modernizimin e shoqërisë, nëse mund ta quajmë kështu? Mendoj që po. Në të njëjtën kohë mendoj që është shtuar në mas edhe me ekspozimin. Është shumë e lehtë sot që ne të shohim shembuj të tjerë që na ofrohen dhe lehtësisht mendojmë që mund të heqim dorë nga marrëdhënia që kemi, nga familja që kemi për të ndërtuar një tjetër marrëdhënie që na duket së jashtëmi më perfekte, më e bukur. Mendoj që është diçka që nuk do ndryshoj me kohën për mirë. Do me thënë, nuk është mirë. S'ka shpresa. Nuk ka shpresa, klia fare. Risa ti në klinikën tënde, ke dhe persona që vuajnë nga ankthi. Po, e vërtet. Je një person që kushdo që vjen aty të beson 100% ty. E vërtet. Një nga personat më të besueshëm të çdo kujt që vjen dhe vendos të rrëfehet dhe të shprehet. Në fakt unë jam shumë kurioze të di. Ankthi ose depresioni, a mund të shërohet pa ilaçe? Patjetër që po. Madje unë jam fanse e të trajtuarit me forcën e individit, patjetër. Nuk përjashtoj absolutisht rastet kur gjendjet janë të agravoara pafundësisht edhe nuk mund të kalohet pa trajtimin medikamentoz, por që po, unë besoj fort që individi ka të gjithë forcën dhe potencialin dhe mundësinë për të ndihmuar veten e tij dhe për ta nxjerrë nga ajo errësira se ku është futur. Pyetja që bëjnë njerëzit më shumë. Okej, ankthi nuk shërohet me ilaçe. A rikthehet përsëri? Patjetër që po. Ka raste kur gjendjet anktioze rikthehen, e para kur nuk trajtohen në formën e duhur. E dyta, unë e them gjithmonë, nëse nuk ankthi është stil jetese. Nëse ne trajtohemi dhe nuk është qëllimi i trajtimit ndryshimi i stilit të jetesës në gjithçka, që nga oraret, që nga mënyret e menduarit, që nga forma se si ne jetojmë dhe ndërtojmë ditën, atëherë po, predispozitën për të rikthyer gjendja anktioze, patjetër që ekziston. Varet pak edhe nga personaliteti i individit. Ka të bëjë personaliteti? Po, patjetër që po, sepse në të njëjtën situatë mund të jenë dy njerëz të ndryshëm që reagojnë në forma të ndryshme. Dikush ka nevojë për asistencë psikologjike për ta kapërcyer atë situatë, një person tjetër e ka forcën e mjaftueshme për ta kapërcyer vetë. Ankthi vjen si pasojë atyre çfarë ke kaluar. Është një nga faktorët, patjetër që po. Ka të bëjë, domethënë. Patjetër që po. Është një nga faktorët. Po nëse unë kam pasur diçka ose kam fobi diçka. Që unë kam fikën. Mendoj që e di. Më ka ndodhur diçka kur kam qenë më e vogël, domethënë çdo gjë që unë e përjetoj sot ose një fobi e caktuar, lidhet me ato që ka kaluar. Në 90% të gjërave po. Cilat mosha janë më të prekura sot nga ankthi? Të rinjt. Pse ndo? Kur them të rinjt, i referohem që nga mosha e adoleshencës deri 30 vjeç, 35 vjeç. Mendoj që ecën aq shpejt jeta sa e kanë të vështirë sado që vrapojnë për të mbritur në destinacion. Mendoj që është një nga arsyet kryesore. Tani, kam një pyetje nga mendja ime. Ti, kur vjen një person, në fillim ose e sjell mami, e kupton ti kur ai nuk të shprehet 100% ose sigurisht të gënjen pak? Sigurisht që po. Gjithmonë, sepse shiko, ne nuk drejtojmë pyetje të rastësishme. Ne gjithmonë, ndërkohë që e marrim informacionin nga personi që kemi përballë, në bazë të atyre ndërtojmë edhe pyetjet tona dhe kur gjërat nuk lidhen përveç se gjuha e trupit tregon mjaftueshëm sado që të përpiqen njerëzit për ta ruajtur veten mos të jenë të lexueshëm, po patjetër që po, në pjesën më të madhe të rasteve, për mos të thënë në çdo rast po. Pastaj mënyra se si ne reagojmë,
është gjë tjetër. Herë bëjmë sikur e besuam edhe e kaluam për ta hapur ndoshta si diskutim në një moment të dytë, ose për t'i lënë të kuptojë që deri për ta lënë për të parë deri ku do shkojë deri ku do shkojë dhe çfarë pret të arrijë. Tani para se të bëjmë mbylljen e kësaj bisede dhe një mesazh nga ana jote, unë do doja të di se deri në sa seanca i nevojitet një personi që të jetë okay. Në fakt të gjithë bëjnë të njëjtën pyetje. Sa seanca më duhen mua? Dhe unë kam gjithmonë të njëjtën përgjigje. Kështu që mos më pyesni më se po jap tani përgjigjen. Absolutisht nuk është një gjë e prerë me thik. Madje kur kam dëgjuar nga persona të ndryshëm që janë drejtuar në klinikë thonë më ka thënë për 5 seanca, më ka thënë për 10 seanca, çuditem sepse ti nuk e di çfarë të pret. Nëse ti nuk e fol me klientin tënd, apo pacientin tënd, ti nuk e di çfarë të pret. Dhe 10 seanca në gjykimin tim nuk mjaftojnë as për të ndërtuar marrëdhënien mes terapistit dhe pacientit. Nuk mjaftojnë sepse varet edhe nga tipi edhe nga natyra që ka se sa i beson të tjerët, edhe pse mund të vinë me këmbë të veta aty, ne nuk jemi perëndia aty. Jemi një i panjohur që ata kanë dyshimet e tyre nëse e meritojmë apo jo besimin e tyre. Kështu që unë mendoj se nuk mund të flitet me numër seancash, por e sigurt është që pacienti e ndjen edhe vetë rikuperimin, e ndjen edhe vetë përmirësimin, e ndjen vetë se kur vjen momenti që të filloj të reduktoj numrin e seancave dhe të kaloj në seancat e kontrollit. Për shembull, unë personalisht një seancë më duhet me të i kafe. Edhe e shoh botën pak më ndryshe. Unë personalisht varet dhe energjia, ka të bëjë dhe energjia. Është kryesorja. Të paktën personalisht gjithmonë në fund të seancës pyes si u ndjeve sot, sidomos kur është seanca e parë, si u ndjeve sot dhe u ndjeve mjaftueshëm komod në prezencën time. Dhe për të marrë një përgjigje sa më të sinqertë, gjithmonë ju bëj me dije që nuk ka të bëjë, nuk është diçka që unë e marr personale. Unë nuk do mërzitem me ty nëse ti më thua që nuk u ndjeva rehat, sepse është një kimi që duhet të ndërtohet. Nëse ajo kimia nuk ndërtohet, nuk mund të presim rezultatin pozitiv as ne as pacienti. Nuk ka të bëjë fare me aftësitë profesionale kjo gjë. Ka të bëjë me atë që ne përcjellim si njerëz dhe atë që kërkon personi përballë nesh. A e kanë më tabu persona të vinë në psikolog? Mendoj që vazhdon të jetë tabu, por absolutisht në masën që ka qenë shumë vite më përpara. Besoj është më shumë nga meshkujt. Shiko, varet se mua më ka rastisur për shembull që një pjesë të madhe të pacientëve të mi të jenë meshkuj. Ndoshta edhe rrethi, domethënë sugjerimet nga njëri tjetri, por mendoj që ka ndryshuar situata. Pandemia ka bërë të vetën në këtë aspekt, sepse shkoi niveli i nevojës aq lart sa nuk pyesej më njeri për paragjykime. Dhe një pyetje të fundit, të lutem. Para mesazhit, se ta thash, kam po 3 pyetje tjera. Çfarë nuk duhet i themi kur një personi që vuan nga ankthi? S'ka asgjë bën kot. Kur nuk duhet ta themi këtë? Asnjëherë. Çfarë duhet të bëjmë? Më besoni që ata duan më shumë se kush do të jetë rrotull tyre të dalin nga ajo situatë, edhe t'i rikthehen vetes së tyre në versionin në mos më të mirin, në atë versionin që ishin më përpara. Ajo që duhet të thoni është duhet të kontaktosh me një profesionist. Ndihmë të madhe se kaq nuk mund t'i jepni. Kjo ishte edhe një formë këshille, po unë do doja këshillën e fundit për fëmijët, për ato që ti do më shumë. Çfarë këshille ke për fëmijët dhe për prindërit që nuk futen atë bot kuptimin e fëmijëve? Për fëmijët do thoja jeni të lumtur, jetojeni të gjithë këtë moshën e bukur që po jetoni sot. Edhe bota ka shumë ngjyra kur ju zgjidhni të jeni fëmijë dhe mbi të gjitha i detyroni dhe të tjerët, në këtë rast prindrit, mësuesit, kujdestarët, çdo që merret me ta, të futen në botën tuaj dhe jo të detyroni ju të hyni në botën e tyre. Ndërsa për prindrit do thoja që nëse nuk ja dalin vetë të kërkojnë ndihmë, sepse prindërimi nuk është diçka që nëse nuk e bën mirë e ndryshon prap. Vetëm një herë ke mundësinë të jesh prind dhe të marrësh vendime për fëmijën tënd. Ato vendime pastaj mund të shenjojnë të gjithë jetën e fëmijës. Risa, të falenderoj pafund, ishte kënaqësi dhe je gjithmonë e mirëpritur. Me shumë kënaqësi gjithmonë. Ja, pra kështu erdhi fundi i këtij episodi, bashkë do të shihemi sërish nesër në orën 11, mos harroni ta ndiqni. Mirupafshim.
Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.